Në seancën e fundit të kuvendit komunal u votua buxheti për periudhën 2024-2026. Ky buxhet, i cili u votua me 25 vota pro e 9 kundër, përfshinte projekte për uljet e investimeve kapitale. Asamblistët e vetëvendosjes ishin kundër këtij buxheti dhe si rrjedhoi nuk e kanë votuar. Kryetarja e kësaj partie, Dega në Feriza, i Fatbardha Zoga Ireka, në një konferencë për media ka bërë të ditur më gjersisht pse si pas tyre ky buxhet nuk konsiderohet se përfshin kërkesat të qytetarve. Parashihet në këtë projekt buxhet që të ketë rritje prej 3.800.000 eurosh më shumë se sa vitin e kaluar. Rritje kjo që në të shumtën e rasteve shkon në paga dhe me ditje. Do të thotë, ka një ngritje të pagave dhe meditjeve në kategori të ndryshme. Përderisa, kategoria e subvencioneve, aty ku përfitues direkt janë qytetarët, ka një ulje prej 1.2 milion kalon në 950.000 euro. Pra, dikun 250.000 euro ma pak. Te kategoria mallra dhe shërbime, kemi rritje prej 7.5 milion, sa ishte buxheti para prak, ka rritur vlerën në 8 milion, të thotë dikun 500.000 euro më shumë se sa në vitin para prak. Kjo shumë e dedikuar për shërbime dhe mirëmbajtje, madje në disa raste edhe për shpenzime të pakuptimta që në vështirë të kuptohen, si për shembull furnizime me ushqim dhe pije në klapa jo dreka zyrtare, është se kështu në projekt buxhetin, në vlerë prej 665.000 euro, ose shpenzime kontraktuese të tjera prej 1.600.000 euro në vit, apo edhe kategorizimin mirë mbajtje rutinore, gjë që nuk na jep një konkretizim se çka përfshihet në të, që ka një rritje prej 186.000 euro. Shumë e ndarë për shpenzimet e marketingut. Me sa e dini edhe ju mediat, Kuvendi Komunal i Ferizajt për seancat që mban nuk ka transparencë. Ka disa muaj, apo vit, është viti dytë, që nuk transmetohen seancat e Kuvendit Komunal në ndonjë prej platformave, apo në ndonjërin nga televizionet lokale apo publike. Do me thonë mungon një transparencë për derisa parashihet një buxhet për marketing e nuk parashihet për transparencë më të madhe për atë se çka bëhet në Kuvendin Komunal të Ferizajt. Tutje Reka thot se përmbaruesi në Ferizaj po korr shumë të maj me të buxhetit, teksa thekson po ashtu se projektet nuk po mirë mendohen. Kuvendi Komunal i Yni po ballafaqohet që një kohë me përmbaruesin. Një shumë të madhe të hollave apo të buxhetit të komunës së Ferizajt e merr përmbaruesi. Këtë e ka vërtetuar edhe auditori, duke dhënë vlerat dikun mbi 600.000 euro vetëm të një viti të marra nga projektet e komunës, të cilat përmbaruesi i ka marrë për borxhet e komunës. Kështu pra, projektet e ndryshme të komunës së Ferizajt po bëhen gërmadh, po bëhen gropa të cilat po e çojnë në hendek shumë prej projekteve madhore të qytetarëve të Ferizajt. Reka shpreh qëndrimin e kësaj partie se konsiderojnë që ky buxhet nuk është në favorin e qytetarëve.